edhe sot që flasim, qindra mira banor, mira familje, janë në ujë. Shtëpitë tyre janë pranit ujit, janë të rrethuar nga uji, janë me mungesat të mëdha, të ujit pishëm, të ushqimeve, të medikamenteve, vuajnë për aksesin për dalë nga shtëpitë apo për të quar të smurët në spital. Janë pa medikamente. Dhe nuk po flasë vetëm për zonën e Shkodrës, po flasë edhe për zonat rreth e qarkë Tiranës, Durrësit, në gjithë ulësirën perëndimore. Jemi përpjekur të bëjmë gjithçka. Kryetaria e Bashkisë Shkodrës, ndonë se në rrethim politik, po përpiqet të bëjë gjithçka bashkë me punonjësit e saj, ne jemi përpjekur me rrethin tonë të vullnetarëve të bëjmë gjithçka. Dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka për të qëndruar pranë këtyre njerëzve. Ndërkohë, kjo është e vetmja qeveri në botë e cila fatkeqësinë e shikon si mundësi për propagandë. Ulen 2 orë dhe njeriu që ka 8 vjet kryeministër, 8 vjet përgjegjës për këtë vend, na tregon historikun e rreshjeve në 20 vitet e fundit. Në fakt gënjen se e di gjithë Shkodra që ka ditë që nuk bie shi dhe përmbytja ka ardhur nga Kaskada. Njerëzit janë në ujë dhe ky ju thot nuk shihni investimet që kanë bërë unë. Njerëzit janë përmbytur dhe ky vazhdon t'ju vë fajin të tjerëve. 8 vite propagandë dhe asnjë punë për të zgjidhur hallat e njerëzve. Kush ka qenë 8 vite kryeministër? Kush i ka pasur gjitha pushtetet këto 8 vite? Kush ka pasur miliarda euro në duar për të zgjidhur këto probleme 8 vite? Dhe tani në këtë moment, në vend që të mendoj për hallin e këtyre njerëzve që sot përmbytjes, pandemisë, krizës ekonomike i ështëuar edhe një ditë e acartë dhe paralajmërohet edhe nesër një ditë tjetër e acartë, prap del pa pik turpi. Dhe fletë sikur ka ardhur dje në qeveri, ka 8 vjetë kryeministër. Kujt i kërkojnë llogari njerëzit? Kush e ka përgjegjësinë për këtë situatë?